Me cili është siguruar pak më herë nga kolegu Arsen Rusta dhe që fletë për gjyqtarën Enkelida Hoxha pas deklaratave të bëra në fakt nga familjarët e kryesisht nga vajza se ka qenë detyruar të liroj kriminelët siç duket gjyqtarja do të merret në pyetje. Kam kolegun Arsen Rusta. Arsen? Përshëndetje, Aida, në fakt ndodhemi në një transmitim të drejtë për drejtë nga prokuroria posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Vetëm pak minuta më parë këtu është futur duke u marrë nga qelia e parë burgimit të Ali Demi, aty ku është edhe burgu i Grave, është marrë zonja Enkelida Hoxha, ish gjyqtarja, aktualisht gjyqtare, në fakt pasi ende Këshilli Lartë Gjyqësor nuk e ka një vendim final për të. Nesër pritet ta pezullojnë nga detyra, ndërsa ajo është risjellë në ambient dhe spak me statusin e personit ndaj të cilit kryen hetime të dyshuar për korrupsion për të marrë në pyetje. Po ashtu ajo pritet pyetjet edhe për pretendimet e babait të saj dhe vajzës se gjyqtari është denoncuar për të liruar kriminalët apo persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore nga qelia, ndërsa reporteri zon ka mundur të mësoj ekskluzivisht në këtë procedim penal edhe një fakt mjaft të rëndësishëm por interesant. Disa muaj më parë SPAK ka qenë duke hetuar doktorin Edvin Prifti për shkak se në vitin 2020 një qytetar ka denoncuar në administratën e qendrës spitalore universitare Nën Tereza faktin se ka operuar një të afërm të tij me doktorin Edvin Priftin. Doktor Edvin Prifti ka marrë një shumë parash të cilët me cilën ai disponon komunikime që i ka depozituar dhe pranë QSOT-s, por edhe në SPAK tashmë dhe pak ditë më pas operimit pacienti ka ndërruar jetë. Doktori ka kthyer një shumë parave, por qytetari ka pretenduar të marrë të gjitha parat. Dhe në momentin që si ka marrë ai ka denoncuar më pas atë në QSOT, por si një rast me përmbajtje korruptive, administrata e spitalit universitar Nën Tereza ka referuar në SPAK, për cilën tashmë reporteri zonë mëson se ai referim, pra ai procedim penal së bashku me përgjimin e dalë rastisht në gjykatën e krujes ku është përfshirë edhe doktori Prifti duke kërkuar para për të operuar nënën e kryesekretares Manuela Mallkuçi, janë bashkuar në një procedim të vetëm, pritet tashmë të verifikohet. Ka apo jo element veprës penale, ka marrë apo jo para doktori dhe nëse 380.000 euro gjetura në banesën e zyrën e tij kam prej arde të lishme apo vin nga aktiviteti kriminal i shpërdorimit të detyres dhe korupcionit të bluzave të bardha. Sot kam pritur e vetë me gjyqtare, ajo së bashku me avokatin e saj Ardian Visha dhe përballë prokurorit Altin Dumani do të merre në pyetje për të hedhur dritë mbi pretendimet e familjarëve për kërcënimin dhe detyrimin për të liruar të fort nga burgu, po edhe për shpërdorimin e detyres dhe përfshirjen në korrupsionin për lirimin e shtetit si Sajmir Petani, një vepër apo aktivitet kriminal i mbetur në gjys pasi SPAK ditën kur do të ulet dënimi për Sajmir Petani dhe do të përfitonte lirin, ka ndërhyrë në gjykatën e kryes ku duke arrestuar 10 persona duke proceduar penalisht dhe 3 bluza të bardha. Me syrë edhe doktor Edvin Priti, cili në fundjavë u arrestua në sallën e gjyqit. Po, këto janë pra të reja. Ndërkohë, gjithçka ka nisur ose më saktë ka qenë vajza e gjyqtare se cila ka thënë se Jema ka qenë e detyruar që të lirojë kriminalët. Kjo ka mjaftuar apo jo? Arsen, për ta parë edhe në këtë kënd vështrim. Ndërkohë, gjatë kësaj kohe kanë dalë në pa fakte të tjera ose kemi arritur zbulojmë diçka nga përgjimet apo dokumentat, fotot, se ka shumë elemente si çështje. Përsa i përket procedimit penal për korrupsion në gjykatën e kryes, janë njësër përgjimesh dhe vëzhgimesh të bëra ndër muaj nga njësia operacionale e policisë së shtetit dhe oficerët e policisë gjyqësore të SPAK, marrëdhënia e afërt që kishte gjyqtarja me avokatin Aldo Tabaku, po ashtu ndërhyrja e kryesekretares për të dërguar proceset apo kërkesat për lirim në shqyrtim tek gjyqtarja, pasi kërkesat bëheshin fillimisht nuk hidhe shorti derisa kalonte tek gjyqtar, po janë ato raste ku shorti do duhet hidhe me patjetër, momentet që kërkesat penale e shkoshin një gjyqtar kur personat që kërkoshin lirin nuk ishin të sigurt, ata tërhiqeshin nga kjo kërkesë derisa rihidhe shorti nga e para për të shkuar gjyqtarës Hoxha. Po ekspertohen në kompjutrat, po ashtu edhe pajisjet e komunikimit, përfshirë dhe telefonat, po edhe postat elektronike, të cilat tashmë janë pjesë e verifikimit që do të kryej SPAK dhe policia e shtetit. Nuk ka fakte të reja deri në këto momente. I vetmi fakt i ri është marrja në pyetje gjyqtares për të përballur me deklaratat e pretendimeve familjarëve të tyre, po edhe mbi dyshimet që ka SPAK se ajo fshinte këtë aktivitet kriminal për disa muaj. Pritet këtë një shtrirje të verifikimeve procedurale për gjithë transferimet e të dënuarve që përfundoshin me kërkesa për lirim të kjo gjyqtare, por edhe hetimi pasuror. Ndërkohë nga këtë përgjime, nëse e dim, ka dalë diçka përsa i përket shantazhit ose trysnis apo sinjaleve që mund të jenë dërguar pikërisht Enkelida Hoxhës
duke u referuar gjithmonë asaj, nëse ka qenë ose jo e detyruar që të liroj kriminelët. Ka element të tillë apo nuk flitet as pak paktën deri më tani? Se janë 5 muaj ose 6 muaj jetime në Moskavoj. Apo prova në lidhje me këtë janë vetëm marrë e parave, nuk ka asnjë moment ku gjyqtarët kërcënohen apo të shantazhohet, por kjo nuk përjashton një pistë aty dhe për këtë arsye hetimet janë të hapura, ajo do të pyetet sot, por do të kryen edhe verifikime nga vetë SPAK duke marrë edhe deklaratën zyrtare të babait të saj, por e pjesëtarëve të familjes. Ta ndalem pak edhe tek mjeku, se edhe kjo është një çështje delikate, e cila doli pranë pa pikërisht nga këto hetime, por që siç duket pas ka patur edhe referime të tjera. Vetë mjeku ka deklaruar se aq para, të cilat janë gjetur në shtëpi, mund të gjendeshin pra edhe më shumë, punoi edhe në një spital privat, i kam justifikuar duke përmendur edhe çështjen e bashkëshortes. Ndërkohë për çështje e cila është bashkangjitur, edhe që noi u referua më herët, flitet me shifra sa para mund të ketë marrë pra mjeku për një ndërhyrje, për një operacion, çfarë rrezikon ai tashmë në bazë të këtyre akuzave? Jo, nuk flitet për shifra në rastin e gushtit, i vetmi moment ku flitet për shifra bëhet fjalë për përgjimin e operimit mamat se kryesekretarit rrethit gjyqësor Kruj, aty flitet se kërkon 2000 euro, por të paktën në mënyrë dokumentuar marrja apo dhënia e këtyre parave nuk është realizuar si provë materiale nga SPAK, ndërsa për sa i përket procedurës së lejimit apo punimit edhe në një spital privat, proceduralisht sipas legjislacionit, qenia e tij shefi i pavionit të kardiologjisë bën pamundur edhe një marrëdhënie pune kontraktuale me një spital privat, por edhe kjo do të verifikohet mënyrën se si ai ka funksionuar apo nëse ka punuar vërtet në spitale privat, nisur edhe nga një audio përgjim në rrjetet sociale ku të paktën sipas atë personave që kanë hedhur në rrjetet sociale pretendojnë se është zëri doktori Edvin Prici, por kjo do të analizohet tashmë nga SPAK ku ai bisedon me një pacient ku i thot për shkak të kushteve të COVID-19 dhe karantinimit të spitalit nuk mund bëhet në shtet ndërhyrja kirurgjikale, por ke edhe një alternativë tjetër, mund ta dërgosh në privat dhe aty thuash që do të operohet dhe do të ndiqet nga doktori. Se sa kjo është e vërtet, edhe kjo tashmë është pjesë e verifikimit, por referimi i materialeve apo kallëzimi i bërë nga QST është bashkangjitur me këtë procedim që SPAK ka tashmë nga ndaj doktor Edvin Priti për shpërdorim detyre, korrupsion pasiv dhe aktiv bluzave të bardha, si dhe akuzën e shtuar në fundjavë në sallën e gjyqit atë të pastrimit parave. E kuptoj. Mirë, Arsen, çfarë presim gjatë ditës sot me nga gjyqësori nëse ka diçka që blend për të përmendur përveç këtyre dy çështjeve të cilat sigurisht e kemi rizauruar me detaje të reja? Momentalisht këto janë zhvillimet më të fundit për sa i përket ditës së sotme nga drejtësia. Pritet me interes nëse do të ketë një komunikim për mediat gjyqtare kur dal ose një raport nga SPAK-u nëse ka veprime të tjera për këto hetime të kryera në disa muaj, por edhe për kallëzimin prej gusht 2020.